Sfida jote më e madhe e kësaj pjese ka qenë Mount Everest, po na kemi qenë deri në atë pjesën ku është e vështirë me shku, po jo edhe aq. Everesti ka qenë një prej pasioneve të mia shumë të para, po mundësit shembull kanë qenë tjera. Vajzat kanë qenë të vogla, kështu që është dasht me prit kohën me ardhë për me shku me sfidu malet. Me sfidu malet. Na ishim deri një pjesë, deri në, besoj, te 6000 metra, çka është sfidë, po nuk është ajo sfida që tjerët e bojnë kur shkon deri në maje. Ajo është krejt tjetër nivel. Aty ende nuk e kam sfidu veten.